Meni që të ne kësar që e këshën qitë daut radinin. Cili është nashta lojmi që e mban men të ma palidhje që shkru për ty, në mediat tona? Që kër e ke po, këtë thonë... Gjithë shka kanë shkru, gjithë shka, dhe në thonë, po personalisht për shkru dhe këshën bërë një fotografi, montazh, meni që të ne kësar që e këshën qitë daut radinin. Edhe balin aty shkruj ke ja që është drekon da o të radinaj me x. Fotomontaj, po. Si edhe me ton drejtën merë një bilë për këtë arsye edhe po, e përmena të vajzën. Jënë e kësë, ajo më telefonoj të ake, po me djumë kotit, kemi të kjartë, jo me djumë nacionale serioze, po me djumë që si ku dihune që që jënë dy persona që aty që rrinë të shkru, edhe ajo ku më telefonoj, thash, po më jenë keqë më spari, thash une nuk jepi rast, as moral, as komtar, dikuj ti nivelli, jo mu ullë, po më jadho dorë. E dyta, kush do që u konë parlamentin e Kosovës, me krejt media që aty, e dinë që një pjesë madhe, e deputetëve serbë, musë kanë pranu më më folë. Nuk është që më ka jetë marak, po së më kanë folë. Dhe e din që une nuk e flasë gjuhën e ty. Jo pëse nuk du, po nuk e di. Se është mirë, edhe armike një adit gjuhën, kur gjotë ke që s'ka, po... Jo, e po du me thonë që nuk është që mboni nërvas, po tha shikko dhe i ku i shkon menja njëre, du me thonë, me kësi lajmi mundohet me manipulu opinionin, edhe ta shtu teknologjia ka jetë qaqë shumë, sa që... Për besë unë e kështë është atë e shashtë që është. Mos jam kone, s'me di. Qështë është e mëshme me e boa të fatë ku di unë. Po të me thonë që ka plëtë kështu. Po, thashë në fillem, ma nuk më bojnë për shtypjet. Në dhe nuk jam shumë ma nga rëponë. Nuk e kanë ndikimin që kanë mujtë me pasë në ashtë në fillem. Pala ka 3 ditë së mërgë të gjithë. Ske flajtë. Pej sikletit, të shashtë aja normal me që i qapë foli. Thashë, ja, që përshamë ka qenë një shkrem. Një kohë, të ishë ndao të radina në Turqi, po shihë me 74 mjerë. Unë e isha në Velipoj. Edhe e thira në telefon në pronarin ati me djumit e pokës. Në atë vakë, e thashë zëtëni, unë jam Velipoj. Ka ju ardhë, veqë? Thashë unë e thashë të paditi, pej sotit, thashë edhe thashë unë e thashë me vedo, me qatë dush, thashë e vërtetaj. Thashë nëse ka në Velipoj, 74 mjerë, thashë, po glasim para 5... Para 15 vjetë. E tani kërë u pa det, u njërësit pak, 100 lutë jam në limon të reke pa din që po të kërkojnë fali, po më së kërkojnë fali, po më së fyjë, më së ofendohë. Nëse domi bohet, në fakt, qëshë në fillim. Dhe këshë si me djëmë sërjot. Normal e këmë të rejë, se edhe i njofësha, po shfarë logike për përdojtë, po të në Daud Radinaj, përshë a montajë, se Daud Radinaj po jetan Turqia, unë isha në Velipoj, me nusën e shkëllzenit edhe me fmi. Isha shku edhe me njonën, edhe me jahu pak kohën edhe ishë periuda jashtë sezonës, dhe me thonë. Po. Ata zëtë, e këshin boj fotot bukur, na ishim Velipoj. Velipoja ka pomje manice, dhe me thonë, si të mësë ofër bunës ajo pjesa, edhe ajtë ja kësh fut kërëtitur, ja da o të radinaj.